Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kryeministri i Republikës Maqedonisë së Veriut Histra Mickovski paralajmëron shkarkimin e drejtorit të inspektoriatit për përdorimin e gjuhëve. Shkak sipas shefit të qeverisë në Shkup është bërë prononcimi në shqip i Arsimi Drizit. Drejtori nuk u drejtua në gjuhën maqedonase. Unë kam folur dhe nuk pres që kjo të përsëritet, nëse përsëritet do të shkarkohet, deklaroi Mickovski. Shefi i qeverisë në Shkup premtoi se së shpejti në seancë qeveritare pritet kaloj edhe ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Para miratimit të tij, kryeministri Mickovski tha se ai do të dërgohet për mendim në Komisionin e Venecias dhe më pas do të kalojë në procedurë parlamentare. Bilal Kasami nga Vlen tha se është deklarate përshpejtuar prononcimin e ministrit të marrëdhënieve ndërmjet të bashkësive në qeverinë e Mickovskit. Më herët, Ivan Stojković paralajmëroi se do të propozonte shkarkimin e drejtorit të inspektoriatit për përdorimin e gjuhëve, Arsimi Drizi. Kasami tha se propozimet për shkarkimi i bën partia që sjell edhe emërimet. Mendoj se është ndoshta një deklarate përshpejtuar, sigurisht që gjithë procesi i bashkëqeverisjes është në bazë të marrëveshjes për bashkëqeverisje të partnerëve të koalicionit. Nuk besoj se ka një marrëveshje për, do kisha thënë, përfshirjen në emërtimet dhe shkarkimet e funksionarëve të partive. Në gjithmonë ka kështu keq kuptime mes mendoj partnerëve të koalicionit, po besoj se do të tejkalohen. Me 65 vota pro dhe 15 kundër, Azir Aliu zgjodh ministri i ri i shëndetësisë i Maqedonisë së Veriut, ndërsa Albrim Hoxha u emërua zëvendës ministri i ri për bujqësinë. Kryeministri Histra Mickovski tha se pritshmëritë për Aliun janë digitalizimi i sistemit shëndetësor. Aliu mori detyrën pas largimit të Arben Taravarit nga koalicioni qeveritar. Deputeti i Vlenit Bekim Qoku tha se propozimi që Azir Aliu të jetë ministri i shëndetësisë vjen në bazë të marrëveshjes që kishin me kryeministrin Histra Mickovski në fillim të mandatit. Zoti Azir Aliu është propozimi i Vlenit në bazë të marrëveshjes që e kemi në fillim të këtij mandati me kryeministrin Mickovski dhe ai përfaqëson sot Vlenin si subjekt politik. Dhe Azir Aliu, përndryshe, mbeti në vijën, në linjën, në logjikën e asaj që u thur, pra marrëveshjes që u thur në fillim, dhe nuk shkoj si ju të tjerët te BDI-a, nuk shkoj te korrupsioni. Pas marrjes së funksionit të ministrit të shëndetësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Azir Aliu është përballur me akuza nga opozita shqiptare. Nga Alianca për Shqiptarët, kreu Arben Taravari thonë se tashmë ministri i ri i shëndetësisë Azir Aliu, në periudhën kur ishte ministri i shoqërisë informatike dhe administratës, propozoi heqjen e balancuesit, sot të shfuqizuar nga gjykata kushtetuese. Nga Alianca për Shqiptarët, Arben Taravarit kërkojnë informacion se deri ku ka mbetur procedura për miratimin e ligjit për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat të premtuar nga qeveria e kryeministrit Mickovski. Zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut Arben Fetai reagoi pas sulmeve që vijnë nga opozita dhe ish bashkëpunëtorët e Aleancës për Shqiptarët. Përmes një letre të hapur, Arben Fetai cilëson qesharake pretendimet se grupi i deputetëve që qëndrojnë në bashkëqeverisje është blerë nga shumica në pushtet. Qesharake është thuar se jam shitur për një rrogë prej 1890 eurosh, një shumë që nuk i afrohet as një të 10 të ardhurave që kam lënë pas për të kthyer këtu, shkruan Arben Fetai për Arben Taravarin. Ai kujtoni kryetarit partisë angazhimin për nxjerrjen e opozitë të BDI-s. Fetai kërkoi kryetarit partisë reflektim për vendimarrjen. Rritet kostoja e jetesës në Maqedoninë e Veriut. Sipas të dhënave nga enti shtetëror i statistikave, nga maj 2025, kostoja u rrit me 1.5% krahasuar me muajin prill. Rritja u shkaktua kryesisht nga rritja e çmimit të ushqimit dhe pijeve jo alkolike. Ato posuan një rritje prej gati 4.1%. Përveç ushqimit, rritje e çmimesh u regjistruan edhe për mallra dhe shërbime të ndryshme me 1.5%, pijet alkolike dhe duhani me 0.8%, veshmbathja dhe këpucu me 0.5%, si dhe për rekreacion, kulturë, mobilje dhe mirëmbajtje shtëpiake. Rritje më të vogël çmimesh u regjistruan dhe në kategorinë e strehimit, shëndetit dhe energjisë. Vetëpunësimi i papunëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut është në thelb të projektit paraqitur nga ministri i ekonomisë Besar Dyrmishi, së bashku me drejtorin e Agjencisë së Punësimit Seliadin Beluli. Sipas funksionarëve, masa e parë është dedikuar për personat mbi 29 vjeç dhe ofron mbështetje financiare në shumë prej 430.500 denar për themelimin e biznesit të ri. Në raste specifike për punësimin e personave me aftësi të kufizuar ofrohet mbështetje shtesë deri në 250.000 denar. Masa e dytë është e projektuar për të rinj deri në 29 vjeç, të cilët kanë mundësi të marrin mbështetje deri në 615.000 denar për krijimin e biznesit të tyre, tha Besar Dyrmishi, ministri i ekonomisë i Republikës Maqedonisë së Veriut. Rajoni.
Presidenti i Kosovës cakton 12 tetorin si datë të zgjedhjeve lokale 2025. Vendimi është marrë pas shqyrtimit kujdesshëm të propozimeve të subjekteve politike, thuhet në njoftimin e kreut të shtetit. Sipas presidentes Osmani, caktimi i kësaj date synon të mundësoj përgatitje të plotë të procesit zgjedhor nga institucionet përgjegjëse përfshirë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve dhe institucionet e tjera të rëndësishme me qëllim të respektimit të standardeve më të larta të administrimit zgjedhor. Presidenti Osmani u bëri thirrje të gjitha subjekteve politike, organizatave të shoqërisë civile dhe qytetarëve të qasin këtij procesi me përgjegjësi të plotë në funksion të garantimit të një procesi gjithëpërfshirës të rregullt dhe të drejtë. Kandidati e vetëvendosjes për kryeparlamentare të Kosovës Albulena Haxhiu ka reaguar pas dështimit të seancës konstituive. Haxhiu theksoi se konstituimi i kuvendit nuk është përgjegjësi vetëm e vetëvendosjes, por e gjithë spektrit politik. Ne kërkojmë unitet për konstituimin e kuvendit të Republikës së Kosovës. Pra është jashtëzakonisht e rëndësishme që të kemi unitet që ta konstituojmë kuvendin e Republikës së Kosovës. Qytetarët e Republikës së Kosovës e kanë thënë fjalën e tyre në zgjedhjet e nëntëshkurtit. Prandaj propozimet e tilla janë tendencë për të minimizuar vullnetin e popullit, për të shkelur atë dhe natyrisht nuk e kanë mbështetjen e lëvizjes vetëvendosje. Sipas saj, vetëvendosjes subjekti i parë ka të drejtë kushtetuese për të propozuar kryeparlamentarin dhe askush nuk mund të ndërhyjë në këtë të drejtë. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Ekrem Hyseni theksoi nevojën për një qasje të re në zgjidhjen e ngërçit institucional. Sipas tij, përsëritja e këtij skenari sjell vetëm bllokim dhe dështim. Hyseni propozoi si zgjidhje formimin e një qeverie kalimtare që do të vepronte në interes të qytetarëve. Zgjidhja do të ishte një qeveri kalimtare e cila për interes ka interesin qytetar. Ministri i Detyrës i Financave i Kosovës Ekuran Murati rikonfirmoi qëndrimin e vetëvendosjes, duke hedhur poshtë propozimin e LDK-s për një qeveri të unitetit. Sipas tij, kjo e kthen Kosovën në kohën e unikut. Kemi dhënë përgjigje për ato. Ajo është më kthy kohë të unikut. S'ka arsye kur ka fitues qartë të zgjedhjeve, ka mandatar të qartë, kandidati për kryeministër ka qenë Albin Kurti, është njëri më i votuar. Deputeti e Partisë Demokratike të Kosovës Blerta Deliu Kodra ka reaguar pas dështimit të seancës konstituive të kuvendit, duke cilësuar situatën si një fatkeqësi për vendin. Sipas Deliut, kuvendi vazhdon të jetë i bllokuar për shkak të partisë me më shumë mandate, ndërkohë që një qeveri në largim po vepron në mënyrë të kundërligjshme sipas saj. Çmimet janë tepër të larta, sfidat e barierat e qytetarëve të Kosovës janë të mëdha. Kosova ka mbetur një pozicion të paleveshëm për shkak të pamundësisë që kuvendi të jetë funksional, me këtë rast të qeveria të jetë funksionale, ndërkohë që ne kemi një qeveri në largim e cila kundërligjshëm vepron, ndërkohë që kuvendi vazhdon të jetë ende i bllokuar për shkak të marrjes peng nga partia që ka marrë numrin më të madh të mandateve. Ministri i Detyrë për Komunitetet dhe Kthim në Kosovë, Nenad Raqiq, deklaroi se ndihet keq që për herë të 29 po merr pjesë në seancat të kuvendit pa arritur ndonjë rezultat. Ai theksoi se komuniteti shqiptar duhet të mbajë përgjegjësi për situatën, ndërsa vetë ai ndihet i pafuqishëm si pjesë e pakicës në parlament. Dhe unë vetë po ndihem i keq sepse po vim sa kemi po 29 herë. Jena pak kur ka rezultati, normalisht që bisedojmë mes neve cilët janë opsionet dhe kështu me radhë, por po ashtu ndoshta dhe këtë rast jo vetëm partia më e madhe që ka fituar më shumë ti ulcet, por po ashtu edhe opozita ka një nivel të përgjegjësisë, sepse që bisedova me bashkëpunëtorët e mi me politë që po më përcjellin në kjetë, që thojnë ata që po çdo ditë po presim ndonjë surprizë, ndoshta opozita i bën një manevrim të votuar për kandidatin e vetes. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Zaptimi metrari i hapësirave për parkim në Tiranë vendosi në lëvizje dhe kryeministrin Edi Rama. Ai paralajmëroi një plan të rimasash për të dhënë fund këtij fenomeni në kryeqytet. Jemi duke punuar me Bashkinë e Tiranës për një plan të ri të pastrimit të gjitha hapësirave brenda lagjeve, nga të gjitha llojet e zaptimeve, duhet filluar nga një zaptim i tmerrshëm dhe i patolerueshëm me trar dhe me marrje dhe dhënie biletash për të parkuar makinën, sepse dikush thot unë kam një pronë këtu. Nuk mund të kesh ti një pronë aty dhe ta përdorësh pronën si të duash, duke i vënë traumë qytetarëve që jetojnë në një blok bani. Në komunikimin sy me sy me ndjekësit, kryeministri Edi Rama foli edhe për hapësirat publike në plazhe. Plani që do të vendosim këtë vit në zbatim do të ketë ndryshim radikal nga një vit më parë, premton shefi i qeverisë shqiptare.
Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha vijon paraqitje në SPAK dhe akuzat ndaj kreut të institucioneve. Kryedemokrati akuzoi Erti Dumani se qëndron pas vonesës operacioni Tura për të bërë të mundur largimin e anëtarëve të bandës së troprinëve, ndërsa nuk mbeten pa akuza dhe gjyqtarja e dosjes së tij Rena Gjoka, si dhe kryeministri Edi Rama. A keti ndonjë bisedë me Alket Hysenin të cilën flitet për 500.000 euro për rishpet për të hequr nga klasifikimi si grup kriminal, apo e ke me Mirel Mërtiri? Tani këtë Irena me 5 mbiemra e ka marrë si fyrje. Pra, ushtrimin e funksionit publik timi si kryetar i partisë më të madhe opozitare, ajo dhe pyetje në të cilën po t'ishte inocente do ta refuzonte, do ta shpjegonte, por Irena një mashtruese ordinere, një delinkuente klasike, një person që ka vendin në burg dhe në qeli për ato që ka bërë, e nxitur nga Edi Rama dhe Altin Troprini, ngren padin ndaj meje për fyrje. Tani. Ministri i Brendshëm i Shqipërisë Ervin Hoxha kërkoi të ndërmerren masa për parandalimin, ndërhyrjen e shpejtë dhe efikase në rast të zjarresh, por dhe identifikimin dhe ndëshkimin e çdo autori të zjarrvënieve të qëllimshme. Nuk mund të lejojmë që papërgjegjshmëria, pakujdesia apo dashakejësia e disa individëve të rrezikojnë qytetarët e vendit dhe toka të gjitha me hektar dhe metër për djegjen e tyre. Gjatë takimit me 61 drejtues të shërbimit zjarfikës në vend, ministri Hoxha u shpreh se të dhënat e viteve të fundit na dëshmojnë se në shumë raste zjarret shkaktohen drejt për drejt nga veprimtaria e pakujdesshme ose qëllimisht e dëmshme vetë njerëzve. Kërkoj sot nga ju, në bashkëpunim shumë të ngushtë me policinë e shtetit, të ndërmerren masa të forta për identifikimin dhe ndëshkimin e çdo autori për zjarrvëniet e qëllimshme. Të hetohet çdo rast dhe të procedohet penalisht ndaj kujdo që me dashje apo nga pakujdesia shkakton një zjarr në mënyrë të qëllimshme. Këto mesazhe u dhanë gjatë një takimi të mbajtur pranë ambienteve të stacionit zjarfikës në Tiranë, ku morën pjesë prefekti i Tiranës, drejtues të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile si dhe zyrtarë të tjerë të emergjencave. Rriten me rreth 4% përurit valutorit e migrantëve në Shqipëri. Vetëm në 3 muajt e parë, shqiptarët që jetojnë jashtë vendit sollën 251 milion euro për të afërmit e tyre që jetojnë këtu nga 242 milion euro në të njëjtën periudhë. Gjatë kësaj periudhe është vërejtur zgjerim jo vetëm në volumin e dërgesave përmes kanaleve formale, por dhe prurjeve në kesh, thot Banka e Shqipërisë. Por nga ana tjetër, zhvlerësimi i euros po ndikon negativisht në këto transferta, pasi qytetarët përfitojnë më pak të ardhura në monedhën kombëtare. Bota. Kompania Renault, në partneritet me kompani më të vogla dhe të mesme franceze të mbrojtjes poshqyrton, hapi një linjë prodhimi dronësh në Ukrainë. Fabrika do të vendosen deri në disa qindra kilometra larg vijës së frontit, raporton La Repubblica. Renault ka konfirmuar se është kontaktuar nga qeveria, por ende nuk ka marrë asnjë vendim. Në 6 qershor, ministri i mbrojtjes kishte parashikuar që një kompani franceze makinash do të fillonte prodhimin e dronëve në Ukrainë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Mark Rutte, u shpreh se NATO duhet të rrisë mbrojtjen ajrore me 400%. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.